Zoti im, më largo mua nga mëkatet e mia, ashtu siç e ke larguar lindjen nga perëndimi. O Zoti im, më pastro mua prej gjynaheve të mia, ashtu si pastrohet rroba e bardhë nga njollat. O Zot, asgjë nuk mund të jetë e lehtë, përveç asaj që ti e bën të lehtë, nëse do, ti e lehtëson pikëllimin. Paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi më të nderuarin, profetin Muhammed, paqja dhe shpëtimi qofshin mbi të, familjen e tij, të gjithë shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin me besnikëri dhe devotshmëri rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Falënderimet e plota i takojnë vetëm Allahut, Zotit të botëve. Amin.